Në ditën ndërkombëtare të poezisë nuk ka munguar me aktivitete dhe Cati Foundation. Mes miqsh, anëtarëve të këtij forumi, por edhe shkrimtarëve, Cati Foundation ka organizuar një aktivitet ku në qendër të saj ishte poezia autorit shkodran Frederik Rreshpja. Gjatë këtij takimi, organizatoret janë shprehur se poezia bashkon njerëzit, por edhe përçon mesazhe drejt për drejta për lexuesit. Meditoj për limitet e organizimit të fjalës poetike, deri ku arrin limiti i fjalës, deri ku arrin forca e një e organizimit të fjalës poetike, gjithmonë më kujtohen poezitë e Frederik Rreshpjes. Fatin e Rreshpjes fatkeqësisht e kanë pasur edhe figura të tjera të artit dhe unë mendoj se kjo kangrenë duhet të ndalohet, për arsye se nëse ne nuk kemi ngjarje të vlerësojmë vlerat më të larta që kemi të kalumes dhe të historisë tonë, nuk kemi se si të vlerësojmë njëri tjetrin dhe ndoshta kjo është një nga arsyet kryesore pse shoqëria shqiptare ngjan paksi e hardallisur, pikërisht sepse nuk ka respekt për vlerat e veta. Sot nuk dua të them fjalët që kam thënë të gjallë të tij. Frederiku është një çudi jo shumë lehtë e shpjegueshëm. Ndoshta edhe të afërtit dhe vëllezërit e motrat nuk e kuptonin dot. Ndoshta edhe unë që isha mik me të nuk ishte çike vështirë. Ai ishte një talent aq i rrallë sa mund të krahasohet vetëm me talentet e mëdha europian. Besoj se ka në një talent më të madh hungareti se në i poet tjetër europian se sa Frederik Rreshpja. Cati Foundation është themeluar në 10 vitit 2014 në Shkodër. Një prej qëllimeve të këtij fondacioni është rigjallërimi i jetës sociale dhe kulturore në vend, demokratizimi i zonave rurale dhe lufta kundër varfërisë ekstreme. Themelusja e këtij fondacioni, Keti Bazhdari, njihet në Shkodër si një eksponent aktiv i shoqërisë civile, politikës dhe biznesit. Ajo ka marrë përsipër dhe në të kaluarën shumë projekte, mbi gjitha me karakter social, filantrop dhe politik.